Përshëndetje shikues. Emri im është Erik dhe sot do t'ju tregojmë një histori të pabesueshme që do t'ju mbajë të mbërthyer nga fillimi deri në fund. Një grua që u përball me një situatë të rrezikshme dhe një sekret që ndryshoi gjithçka. Mos u largoni. Miranda, 38 vjeçe, u ndalua nga një oficer policie në një rrugë të qetë. Menjëherë, diçka nuk dukej normale. Qëndrimi i oficerit e bëri të ndihej nervoze dhe e pasigurt. Duke ndier se diçka nuk ishte në rregull, Miranda kuptoi shpejt se duhej të mbrojej. Oficeri i tha të hapte bagazhin dhe filloi të kontrollonte aty brenda. Edhe pse Miranda nuk kishte asnjë ide se çfarë po kërkonte. Por, ndërkohë që ai po shqyrtonte gjërat e saj, Miranda kishte një kamerë të fshehur që po regjistronte gjithçka. Ajo qëndronte pranë makinës së policisë duke vëzhguar me kujdes, ndërsa oficeri nuk kishte fare dijeni se po regjistrohej. Në një moment, ai madje e fiksoi kamerën e tij në makinën patrulluese, ndoshta për të siguruar që nuk të kishte asnjë regjistrim zyrtar. Më vonë, Miranda u çua në stacionin e policisë, ku më në fund pati mundësinë të tregonte videon që kishte regjistruar fshehurazi. Oficerët e panë me habi, pasi regjistrimi tregonte qartë se çfarë kishte ndodhur. Kjo video ishte çelësi që Miranda kishte nevojë për të dëshmuar pafajësinë e saj dhe për të dalë lirë. Megjithatë, ndërsa largohej nga stacioni, Miranda nuk mund të hiqte nga mendja një pyetje. Çfarë po shpresonte të gjente oficeri në bagazhin e saj? Apo kërkonte diçka të rrezikshme, apo kishte një arsye tjetër për sjelljen e tij të dyshimt? Miranda tashmë kishte kaluar shumë sfida. Bashkëshorti i saj ishte zhdukur disa vite më parë, duke e lënë të rritej vajzën e tyre vetëm. Ishte një periudhë e vështirë, dhe ajo mezi pati hapësirë për të qarë para se jeta t'i sillte sfida të tjera. Ajo kishte mbetur pa punë për mbi një muaj, kur më në fund mori një telefonat për një intervistë pune. Bashkëshorti i saj kishte lënë makinën luksoze pas kur u zhduk, gjë që gjithmonë i dukej e çuditshme, por jo sa që ishte ajo që do të ndodhte më pas. Mëngjezin para intervistës, Miranda sapo e lën vajzën në shkollë. Ndërsa po rishikonte shënimet e saj në tryezinë e kuzhinës, trokitja e derës ra, por kur e hapte derën, nuk kishte asnjë njeri, vetëm një kuti të vogël kartoni në verandën e saj. Ajo e mori brenda dhe vuri re sa e lehtë ndihej. Kur e lëvizi, kutia u rrëshqit dhe diçka ra jashtë, një broshë e hollë në formë luleje. Një gdhendje ishte në një petal, por ishte aq e vogël sa Miranda nuk mund ta lexonte. Megjithatë, ajo vendosi të vishte broshën mbi bluzën e saj. Mëngjezin tjetër, në ditën e intervistës, Miranda u zgjua ndryshe. Ndjeu një energji të veçantë dhe u përgatit me vendosjen e broshës. Përsëri, këtë herë ajo vuri re diçka të çuditshme, një shkëlqim i lehtë blu në qendër. Brenda njërës pika të zeza të broshës, fshihej një kamerë e vogël. Rreth 30 minuta më vonë, ndërsa po voziste, dëgjoi një zë të çuditshëm nga makina. Ishte një tingëllim i butë, bip bip, pothuajse i padallueshëm, por mjaftueshëm për ta tërhequr vëmendjen e saj. Ajo shikoi rreth e rrotull, por nuk arriti ta identifikojë burimin. Megjithatë, arriti në intervistë me kohë. 45 minuta më vonë, ajo doli nga ndërtesa me buzëqeshje. Intervista kishte shkuar shumë mirë. Para se të largohej, intervistuesi i tha se do të kontaktonin ditën tjetër. Miranda u kthye në makinë dhe filloi të shkojë drejt shtëpisë, por gjatë rrugës vuri re drita të kuqe dhe blu që flakëronin përpara. Një ndjesi e shqetësimi e mbushi stomakun. Ajo donte vetëm të merrte vajzën në shkollë me kohë. Kur ju afrua vendit, i eksplikoi njërit prej oficerëve se ishte në nxitim për të merrte vajzën, por reagimi i tij nuk ishte ai që e priste. Ai e vuri në pah dhe tha: "Kjo mund të zgjas pak." Kjo e huditi Mirandu. Përse po e trajtonin kështu? Ajo nuk ishte bërë asgjë të gabuar, por situata dukej se po dilte jashtë kontrollit. Më pas, oficeri i tha se nuk besonte se ajo kishte vërtet një Ferrari. Pyeti nga e merrte makinën. Miranda u përgjigj këshillt, duke shpresuar që kjo të qetësonte situatën, por oficeri u duk edhe më jashpër. Më pas i tha të qëndronte aty dhe u largua. Në atë moment, Miranda kujtoi kamerën e fshehur në broshën e saj. Ajo nuk dinte se nuk po funksiononte, por vendosi ta përdorte. Me kujdes, ajo orientoi trupin drejt oficerëve që po flisnin në makinën e tyre, duke regjistruar më shumë nga situata. Pak më vonë, oficeri u kthye me një tjetër pranë tij. Ata e urdhëruan të hape bagazhin. Miranda ishte e befasuar. Ajo dinte se nuk kishte asgjë të dyshimt aty, por u ndjeu e vogël dhe e poshtëruar. Fillimisht refuzoi, por njëri prej oficerëve ngriti zërin. Nën presion, Miranda hapi bagazhin. Atë që so aty lajtë shtanguar, ajo e njëjta kuti kartoni nga dita e mëparshme.
Oficerët e panë dhe menjëherë i thanë se ishte e arrestuar. I lexuan të drejtat, e lidhen me pranga dhe e çuan në stacion. Në stacion, ajo lejoi një telefonat për të thirrur nënën, i kërkuar se do të merrte vajzën nga shkolla. Por pyetja filloi shpejt. Dhoma e intervistimit ishte e ftohtë dhe e ndor. Ajo u soll aty, e vetme, duke ndjer kohën të zvaritej, derisa dy oficerët hyn dhe nxorën nga kutia një armë. Miranda mbeti e shtanguar. Kjo nuk mund të ishte e vërtet. Ajo nuk kishte prekur ndonjëherë një armë në jetën e saj. Pas 2 orësh në qeli, njëri prej oficerëve u kthye me lajve të papritura. Dikush kishte paguar lirimin e saj me kusht. Kur u kthye në shtëpi, Miranda pyeti nënën se ishte ajo që e kishte bërë, por ajo mohoi. Atëherë, kush? Kush vendosi armën në kutinë e saj? Kur kontrolloi postën, gjeti një letër. E hapi dhe filloi të lexojë. Shkrimi e lajt të ngrizur. E njihte menjëherë. Ishte një letër nga bashkëshorti, i zhdukur pa gjurmë vite më parë. Letra thoshte: "E dashur Miranda, shpresoj që kjo letër mos të friksoj, por duhet të tregoj diçka. Kam lënë një gjë në derën tënde për të të mbajtur në vëzhgim dhe për të ndihmuar. Brosha që ke në vish ka një kamerë të fshehur, lidhja me kompjuterin tim, por mund ta shikosh edhe në tëndin. Shiko regjistrimin e sotëm. Me dashuri, Dip." Ajo i ndjeu një ngrirje të thellë. Foli me kompjuterin, lidhi broshën dhe shikoi regjistrimin. Ajo duke u ndaluar nga oficerët, pyetjet e tyre dhe momentin kur i thanë të hape bagazhin. Kamera tregoi qartë se kutia ishte bosh. Arma ishte vendosur aty nga vet oficeri. Dëndretën tjetër, Miranda shkoi direkt në stacionin e policisë, kërkoi të fliste me kapitenin dhe tregoi regjistrimin. Ai qëndroi i shtanguar. I tha se do të shikonte çështjen, por Miranda kuptoi se nuk do të vepronte shpejt. Ajo shkoi në shtëpi dhe bëri atë që ndjeu se duhej të bënte. Publikoi videon online. Brenda pak minutash, mesazhet e mbështetjes nisën të vërshonin. Njerëzit ishin të tronditur dhe të shqetësuar. Në fund, Miranda mori drejtësi. Oficerët u shkarkuan. Më e rëndësishme për të ishte se askush tjetër nuk do të trajtohej më ashtu, dhe ata mbajtën përgjegjës. Faleminderit që ndoqët historinë e Mirandës. Nëse ju preku, mos harroni të pëlqeni, ndani dhe abonohuni për më shumë histori reale që tregojnë se guximi dhe zgjuarësia mund të bëjnë ndryshime të mëdha.